Në kërkim të kuptimit, ngritja e vetvetes dhëre inspirimin në go progresi personal. Në një bot ku ritmi jetës së shpejt dhe presionet e përdiqme mund të na bëjnë të humbim lidhjen me vetveten dhe qëllimet tona më të thella, është e rëndësishme të kujtojmë fuqinë e transformimit personal dhe rëndësinë e progresit gradual në udhëtimin tonë drejt një versioni më të mirë të vetes. Gjendja e lumturisë aktuale, një fillim i mirë për të shkruar një histori të re për veten tonë është të reflektojmë mbi atë që kemi arritur deri më tani dhe të shprehim mirënjohje ndaj momenteve të lumturisë dhe suksesit. Vetëdija mbi atë që kemi dhe një ndjenjë e thellë e mirënjohjes mund të na ndihmojë të fillojmë transformimin tonë personal nga një vend i mbushur me energji pozitive. Në kërkim të progresit, ndërsa jemi të lumtur me atë që kemi, kur mos ndalohemi në kërkim të rritjes dhe përmirësimit. Progresi është burimi ynë i përhershëm i motivimit. Kur përqendrohemi në hapat e vogla që bëjmë drejt qëllimeve tona, kemi mundësinë të ndihemi të realizuar dhe të frymëzuar për të arritur edhe më tej. Fuqia e vullnetit dhe përkushtimit, në udhëtimin drejt versionit më të mirë të vetes, duhet të kemi një vullnet të fortë dhe një përkushtim të palëkundur. Dallimi midis personave që marrin hapa drejt ndryshimeve dhe atyre që qëndrojnë në vend është vullneti për të vazhduar edhe kur sfidat bien përpara. Shfrytëzoja progresin si muz, progresi duhet të jetë burimi ynë i frymëzimit. Shihni se cilin hap si një mundësi për të mësuar, për të rritur dhe për të krijuar një lidhje më të thellë me vetveten. Kur shfrytëzojmë progresin për të krijuar një kulturë të përqendruar drejt rritjes, atëherë jemi në rrugën tonë drejt suksesit të vërtetë dhe qëndrueshëm. Historia e re që nuk ka përfundim, historia e transformimit personal është e pasuar nga udhëtimi ynë i përhershëm në për eksperienca, mësimet dhe arritjet tona. Ndërsa një kapitull mbyllet, një tjetër hapet, na hap mundësi të reja për të vazhduar të ndërtojmë rrugën tonë drejt versionit më të mirë të vetes. Kjo histori nuk ka përfundim, ajo vazhdon të shkruhet me çdo hap që bëjmë. Në përfundim, udhëtimi i transformimit personal është një rrugë emocionuese, e mbushur me mundësi dhe sfida. Nga momenti kur vendosim të përqendrohemi në progresin tonë dhe të ndërtojmë një mendësi të orientuar drejt rritjes, ne mund të bëhemi frymëzim për veten dhe për të tjerët. Le të punojmë së bashku për të krijuar një histori të re, ku progresi është muzion dhe versioni më i mirë i vetes është synimi që na udhëzon në çdo hap të rrugës.